Më datën 6 mars rreth orës 15:40 minuta është raportuar për një vet aksident trafiku në rrugën Prizren-Reçan me pasoja fatale. Deri tek aksidenti ka ardhur kur ngasësi me inicialet FM i lindur monimi 954 mashkull nga fshati Logovic Prizren, derisa ishte duke drejtuar automjetin, humb kontrollin e automjetit dhe kalon në anën e majtë të rrugës. E godet në Sorën dhe bie poshtë në lugun e Lumit. Automjeti bie nga lartësia prafërsisht 10 metra. Si pasojë e aksidentit, ngasësi mbetet i vdekur në vend, ndërsa pasagjerja me inicialet M e lindur mënimi 957 pason lëndime trupore. Ajo është dërguar në emergjencën e spitalit rajonal në Prizren dhe pas të tretmanit mjekësor është liruar. Në konsultim me prokurorin kujdestar, trupi pa jetë është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë. Rasti është duke u hetuar nga njësia rajonale trafiku rrugor të Prizrenit. Njofton Togeri Shaqyr Bityqi nga policia rajonale në Prizren.